Sot është festa e lindjes Shën Marisë Virgjër apo Zoja e Vogël. Momenti i shejt, lutja e përditshme. Ndalu një shini se unë jam hyi, qetësohu dhe njihe Zotin. O Zot, fjalët e tua na çojnë në qetësinë dhe madhështinë e pranisate. Kërkoj hirën e fesë, të besoj në gjitha të çfarë do të mund të bësha dhe të bëja. Vetëm po t'i dorëzosha hyjet, atij që krijon gjithçka nga dashuria, që të vazhdoj të më krijoj, udhëheq dhe formoj. O Zot, ma ke dhënë natën për pushim dhe fjetje. Në momentet e mia kur jam zgjuar, kur mos harrofsha mirësinë tënde. Më mëso që bekimin tënd ta ndaj me të tjerët. Hyi i flet se cilit prej nesh personalisht. Duhet të dëgjoj në atë mënyrë që ta ndjej çfarë dëshiron të më thotë. Ungjilli i shejt sipas Mateut kapitulli 1. Rreshtat 1-6 dhe 18-23. Breznit e Jezu Krishtit, të birit të Davidit, të birit të Abrahamit. Abrahamit i lindi Izaku, Izakut i lindi Jakobi. Jakobit i lindi Juda dhe vëllezërit e tij. Judës i lindi prej Tamares Faresi dhe Zara. Faresi i lindi Esromi. Esromit i lindi Arami. Aramit i lindi Aminadabi. Aminadabit i lindi Naasoni. Naasonit i lindi Salmoni. Salmonit i lindi prej Rahabës Bozi. Boozit i lindi prej Rutës Jobedi. Jobedit i lindi Jeseu. Jeseut i lindi Davidi mbret. Davidit i lindi prej ish gruas së Uris Salomoni. Salomonit i lindi Roboami. Roboamit i lindi Abijaj. Abijajit i lindi Asafi. Asafit i lindi Jozafati. Jozafatit i lindi Jorami. Joramit i lindi Ozia. Ozis i lindi Joatami. Joatamit i lindi Akazi. Akazit i lindi Ezekia. Ezekis i lindi Manaseu. Manaseut i lindi Amosi. Amosit i lindi Jozia. Jozis i lindi Jehonia dhe vëllezërit e tij në kohën e shpërnguljes në Babiloni. Pas shpërnguljes në Babiloni, Jehonis i lindi Salatieli. Salatielit i lindi Zorobabeli. Zorobabelit i lindi Abiudi. Abiudit i lindi Eliakimi. Eliakimit i lindi Azori. Azorit i lindi Sadoku. Sadokut i lindi Akimi. Akimit i lindi Eliudi. Eliudit i lindi Eleazari. Eleazarit i lindi Matani. Matanit i lindi Jakobi. Jakobit i lindi Josefi, fati i Maris, prej së cilës lindi Jezusi që quhet Krisht. Lindja e Jezu Krishtit ndodhi kështu. Maria, nëna e tij, pasi u fejua me Josefin, para se të banonin së bashku, u gjen shtatzën për virtyt të Shpirtit Shenjtë.
Tashti Josefi fijuar i saj. Pasi ishte njëri i drejtë nuk donte të çnderonte botërisht. Mendoi ta linte fshetazi. Posa në mendjen e vet vendosi të bëjë kështu. Ja, ju duk në ëndër engjëlli i Zotit dhe i tha: Josef, biri i Davidit, mos ki frikë ta marrësh Marin të fijuarën tënde, sepse foshnja që është zënë në të, u zu për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Ajo do të lejnë djalë e ti ngjitja emrin Jezus, sepse ai do ta shëlboj popullin e vet prej mëkateve të tij. E gjithë kjo ndodhi që të shkonte në vend fjala e Zotit e thënë nëpërmjet profetit: Ja, Virgjra do të mbes shtatzën e do të linjë një djalë, të cilit do t'ja ngjesin emrin Emanuel, që do të thotë hyi me ne. Këtu e kundrojmë një krizë të madhe në jetën e Josefit. Shpresat e pritjet janë thyer. Si do të përgjigjet në këtë dilemë morale? Është kjo vërtet një kohë agonie, një skenar makthi. Pikërisht kur ai mori vendim, e zgjoi ndërhyrja hynore, të besojë në veprimin e thellë të një tjetri, i cili ka gisht në këtë vepër. O Zot, në nivelin personal dhe në historinë tonë njerëzore, ballafaqohem me përmbysje dhe fatkeqësi të llojeve të ndryshme, të cilat arrin tek unë. Në mesin e skenarëve të tillë, ankthi më jep sy për të parë ty. Zgjo në mua besimin në praninë tënde besnike, në ty që je Zoti me ne. E dëgjoj fjalën e Zotit edhe një herë me mend e zemër. Ungjilli shejt sipas Mateut kapitulli 1, rreshtat 1 deri 6 dhe 18 deri 23. Breznit e Jezu Krishtit, të birit të Davidit, të birit të Abrahamit. Abrahamit i lindi Izaku, Izakut i lindi Jakobi, Jakobit i lindi Juda dhe vëllezërit e tij. Judës i lindi prej Tamares Faresi dhe Zara. Faresi i lindi Esromi, Esromit i lindi Arami, Aramit i lindi Aminadabi, Aminadabit i lindi Naasoni, Naasonit i lindi Salmoni, Salmonit i lindi prej Rahabës Bozi, Boozit i lindi prej Rutës Jobedi, Jobedit i lindi Jeseu, Jeseut i lindi Davidi mbret, Davidit i lindi prej ish gruas së Uris Salomoni, Salomonit i lindi Roboami, Roboamit i lindi Abiaj, Abijait i lindi Asafi, Asafit i lindi Jozafati, Jozafatit i lindi Jorami, Joramit i lindi Ozia, Ozis i lindi Joatami, Joatamit i lindi Akazi, Akazit i lindi Ezekia, Ezekis i lindi Manaseu, Manaseut i lindi Amosi, Amosit i lindi Jozia, Jozis i lindi Jehonia dhe vëllezërit e tij në kohën e shpërnguljes në Babiloni. Pas shpërnguljes në Babiloni, Jehonis i lindi Salatieli, Salatielit i lindi Zorobabeli, Zorobabelit i lindi Abiudi, Abiudit i lindi Eliakimi, Eliakimit i lindi Azori, Azorit i lindi Sadoku, Sadokut i lindi Akimi, Akimit i lindi Eliudi, Eliudit i lindi Eleazari,
Eleazarit I lindi Matani, Matanit I lindi Jakobi, Jakobit I lindi Josefi, fati I Maris, prej së cilës lindi Jezusi që quhet Krisht. Lindja e Jezu Krishtit ndodhi kështu. Maria, nëna e tij, pasi u fejua me Josefin, para se të banonin së bashku, u gjen shtatzën për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Tashti Josefi I fejuar I saj, pasi ishte njëri I drejtë e nuk donte të çnderonte botërisht, mendoi ta linte fshetazi. Posa në mendjen e vet vendosi të bëjë kështu. Ja, ju duk në ëndër engjëlli I Zotit dhe I tha: Josef, biri I Davidit, mos ki frikë ta marrësh Marin të fejuarën tënde, sepse foshnja që është zënë në të, u zu për virtyt të Shpirtit Shenjtë. Ajo do të lejnë djalë e ti ngjitja emrin Jezus, sepse ai do ta shëlboj popullin e vet prej mëkateve të tij. E gjithë kjo ndodhi që të shkonte në vend fjala e Zotit e thënë nëpërmjet profetit: Ja, Virgjra do të mbes shtatzën e do të linjë një djalë, të cilit do t'ja ngjesin emrin Emanuel, që do të thotë hyi me ne. Josefi ishte në gjendje të ndryshonte mendjen e vet, madje edhe kur e kishte të përcaktuar në mënyrë të ndërgjegjshme dhe të kujdesshme rrugën e jetës. Ai ishte I gatshëm sikurse Maria për një plan më të madh. Ai ishte I gatshëm për të lënë më njanë vendimet e veta, kur hyi e drejtoi vëmendjen e tij te diçka më e mirë. Ndoshta ekzistojnë përfundime të cilat kam ardhur, të cilat janë logjike dhe kuptimplota, por që kur s'mund të përshtaten në kuadrin e Ungjillit, në vend që të përpiqem ta kuptoj këtë vetëm nëpërmjet përpjekjeve të mia, do t'i lutem Zotit të më ndriçojë drita e tij. Po të falenderoj Zot për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara vetëm me ty. Emanuel do të thotë hyji me ne. Kjo është deklarata nga më ngushëlluese që kam dëgjuar ndonjëherë. Shpeshherë jam e vetmuar dhe përmallohem për shoqëri. Mund të ndjehem sikur nuk është askush rreth meje. Kjo veçanërisht ndodh kur njeriu bëhet I moshuar dhe ndihet sikur është I vetëm në këtë pjesë të udhëtimit të jetës. Por ja ku e kemi lajmin e mirë. Hyi është me mua. Në këtë është shpëtimi. Hyi kurrë nuk është larg. Ky mesazh përsëritet vazhdimisht në Shkrimin Shenjtë. Prandaj do ta marr seriozisht, ashtu siç bën Maria dhe shumë të tjerë. Në vend që të ik nga vetmia, kur vjen ajo do ta kuptoj atë si një rast, mundësi për të qenë me hyen. Hyi është me mua dhe unë do të jem me hyen. E falenderoj hyen për momentin e shejt, lutjen e përditshme, që ma mundson çdo ditë që hyi dhe unë të takohemi. Aty ynë që je në qiell, u shenjë trofte e mryt, ardë mbretëria jote u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na I fal fajet tona si I falim ne fajtorët tanë. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga I keqi. Amen. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.